Mirëmbrëma dhe mirësëgjem shikues të nderuar, edhe sonte me visionin ton dhe të juaj në kuptohet Provita. Sonte në studio kemi Dr. Lulzim Agajin, neurokirurgun e parë shqiptar në vend dhe i njëjti tashmë ca muaj është edhe drejtor i klinikës neurokirurgjisë këtu në Shkup. Dr. Agajin moti kose kishim në studio, po ja që erdhi dhe me thonë kohë edhe me të do flasim për shumë çka do thot, por fillimisht do doja dhe me thënë ta përshëndes dhe t'i falenderoj që ndatë kohë, ndonë se me të vërtetë jeni shumë i zanun, vetë e dini se çfarë profesioni të rënd keni gjatë gjithë kohës, jeni dhe me thënë në punë, po edhe kur jeni në pushim, prap jeni në një farë mënyre, apo tjepër sidomos tani si drejtor i klinikës, jeni i zanun, po ja që ndatë kohë dhe erdhët sonte në Provita për të na dhënë ca informacione rreth rrjedhës punës në këtë klinikë universitare të kirurgjisë, por gjithsesi edhe ca shpjegime, ca sqarime të dilemave edhe për krejt çfarë mund të drejtohemi në këtë klinikë. Ju faleminderit për ftesën, zonja Sevdije. Kisha filluar me jubileun e pardjeshëm të ditës së alfabetit, kongresit të manastirit, e potencoj këtë se ai alfabet ishte një kthes e madhe, historinë e kombit ton, një kthes që mundson dituria të vendin e merituar në kujtesën ton kolektive, se para saj nuk kemi ditur, s'kemi pasur një alfabet unik, s'kemi mundur të shkruajmë lirisht, të lexojmë, pas kësaj qilën dyert e diturisë dhe mundësi që të jemi kompetitiv si popull dhe të mundim të ndjekim trendet botërore të shkencave. Në këtë frym kisha thënë edhe profesioni i kirurgut. Dikur ka qenë kirurgu berber, zanatçi. Njeri i cili ka punuar, ka qenë shumë i shkatë, përveç që ka qethur myshterit, ka bërë edhe intervenimi si ekstirpimi i dhëmbëve të prishur, mjekimi thyerjeve të krahëve, të këmbëve, e shumë intervenime të tjera. Në shekullin e 16, një kirurg francez është i pari që Ambroise Paré, i cili vokacionin e kirurgut e barazon me vokacionin e mjekut. Dhe pre atëherë profesioni i kirurgut është me thirrje të mjekut. Prej asaj kohe deri tani, shkenca e kirurgjisë, e konkretisht tani neurokirurgjisë, është zhvilluar me hovë të madh. Në këtë kontekst, neuroshkencat kanë pasur një zhvillim të hovshëm këto 2 dekadat e fundit, a neurokirurgjia është një shtyllë shumë e rëndësishme e neuroshkencave. Në këtë kontekst, tani të hidhëm në klinikën e neurokirurgjisë, kemi bërë si institucion parapagim në një web faqe shumë të fortë, Neurosurgical Atlas, ku ka jashtëzakonisht shumë fakte shkencore, modele të anatomisë tridimensionale, videoklipe të incizimeve të operacioneve të ndryshme neurokirurgjike, të parapagimi në këtë website është shumë i rëndësishëm për mjekët tanë, për një edukim të kontinuar dhe sidomos për mjekët e ri. Sa i përket kësaj kategorie të kolegëve, kisha dashur të theksoj se unë si drejtor kam vënë theks të madh pikërisht e përkrahja e të rinjve. Siç e dini, në tërë Ballkanin është një fenomen jashtëzakonisht i dëmshëm i largimit të rinjve në vendet më të zhvilluara, kryesisht në Gjermani, po edhe në vende të tjera. Kjo është për shumë arsye, mungesa e sigurisë ekonomike, mungesa e vendeve të punës, por është edhe një dukuri të ne, anglisht i thonë ageism, do me thonë paragjykimi ndaj moshës.
të ne kemi paragjykime edhe ndaj të vjetërve, edhe ndaj të rinjve, dhe vështirë të gjindë do një moshë që do të kënaq mentalitetin tonë, sidomos ndaj të rinjve, sjellja është e vrazhdët, jo në rregull. Unë mundohem të ndryshoj këtë stereotip, t'ju ofroj atë respektin që e meritojnë dhe të kenë kushte të mira të punës dhe kushte të mira për të zhvilluar, se mjekimi ynë varet prej tyre. Ata në ardhmëria jonë, dhe sa më shumë të investojmë në ta, aq më mirë do të na kthehet edhe ne të tjerëve. Në kushte normale dhe zakonisht në provita do ju pyesja ndoshta drejt për drejt ndonjë problem shëndetësor, se si ta detektojmë, si ta trajtojmë, ku drejtojmë kështu me radhë, po megjithatë tani jeni përgjegjës si një institucioni shëndetësor publik, i cili domethënë ka rëndësi të veçantë, sidomos kur kemi të bëjmë me neurokirurgjin. E dini se është klinikë universitare dhe po thuaj se nga mbar vendi rastet më specifike, më të rënda orientohen dhe drejtohen domethënë në klinikën e juaj. Fluksi është jashtëzakonisht i madh. Tani jeni ju drejtor. Si do i kishit përshkruar dhe sqaruar për shikuesit e Provitës mënyrën e organizimit dhe ta them që të mos themi si është një ditë pune në këtë klinikë universitare, fluksin e pacientëve, për çka krejt zakonisht drejtohen te kjo. Kemi raste kur pacientët ankohen apo jo se nuk mund mrin termin, nuk marrin shërbimin e nevojshëm, mbredhin prej në neurolog, në ortoped, traumatolog, pastaj përfundojnë në neurokirurgji. Humbet një farë kohë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe më intereson tani këtu domethënë nga këndvështrimi juaj si drejtor. Si do e kishit sqaruar dhe si do na kishit njoftuar me kushtet në cilet punojnë kolegët e juaj, para se gjithash, se këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me neurokirurg, ne kemi këtu me një ekip të tërë, apo jo, duke filluar anesteziologën, mjekët, motrat, e shumë profile tjera, sepse ja dhe fotot të cilat ndoshta do i shohim pakës më vonë, tregojnë se vetëm ju si neurokirurg nuk hyni në sallë, por jeni një ekip. Madje patët edhe një risi tjetër që patë ndërhyrjen e parë në vendin tonë të kësi lloji. Por normal ju jeni këtu për të na dhënë këto sqarime. Çfarë do të thotë kjo për ju? E pastaj besomni se tash gjithnjë kur janë drejtorët në studio kanë edhe pak pyetje, pak më ndoshta të fillojmë se si duhet të vijë një pacient për një kontroll. Rruga në klinikën e neurokirurgjisë. Do të jem shumë i sinqert, që rruga për të ardhur te ne, të parkuarit, parkimi, është kaotik. E dini, duhet të jemi të sinqert se situata me parkingun në qendra klinike universitare është tepër e mirë. Dhe këtu ka një nizm të mbarë që ky problem të tejkalohet. Po ashtu paralajmërua, ashtu thanë, por do shohim deri kur. Janë disa momente juridike që duhet të tejkalohen që të nis realizimi i këtij projekti. Unë shpresoj kjo të tejkalohet që të mund pacientët në mënyrë dinjitoze të vinë, të parkohen dhe të vinë në vendin ku duhet të kontrollohen. Të themi ka ardhur pacienti në ndërtesën e kirurgjisë dhe orientohet te ambulancat e neurokirurgjisë. Nuk keni asnjë shenjë, asnjë udhë rrëfyes që të thotë kjo është neurokirurgjia. Kjo nuk është në rregull. Duhet të ketë udhë rrëfyes të saktë. Duhet të jetë emri mbi emri i doktorit i cili atë ditë kontrollon. Me emër e mbi emër dhe ora e saktë, kur fillon, kur përfundon. Që pacientët mos të enden, kotë së koti. Që të vije një pacient dhe i të unë është si një farloj lavirinti, koridoret janë, duket që ekziston shenja aty neurokirurgjia, po dikundi drejt. Shumë qartë. E tani jeni drejtor, si do e bëni këtë, si do e zgjidhni këtë problem? A e keni filluar këtë?
e kam parashtruar, por për të ndryshuar infrastrukturën duhet koordinim me disa struktura saktuara. Edhe me klinika tjera, se aty janë shumë klinika tjera, nuk është vetëm neurokirurgjia. Keq menaxhimi me dekada ka bërë që të stërngarkohet struktura e klinikave dhe të krijohen pak hapësira efikase. Janë abuzuar shumë hapësira për nevojat e mjekëve, për zyre, një mjek në një zyre. Të themi në spitalin Sistina, kur isha, nga 7-8 mjek në një zyre ishim. Në rregull, këtu pak i thyem ato se zakonisht nuk flasim për spitalet private, edhe sidomos nëse nuk kemi rojnë, po ja moti s'keni qenë, janë ca rregulla, ju lutem po. Gjërat pozitive duhet të afirmohen. Rregull, nuk është emisioni, ju lutem. Nuk është ky reklamim, unë gjërat pozitive që mendoj janë ca rregulla, ja lutem doktor. Okej, ndalemi në klinikën universitare prej ku edhe për momentin ju kemi kuptuar, rregull. Se për ndryshe mund të bëjmë një krahasim, se nëse vazhdojmë me emrat, do themi se keq përdoren edhe nga spitalet private, pacientët, e dini tani, se do nisim i të ndrojmë konceptin. Për spitalet evropiane, evropiane pa emra, ju. Ajde të themi spitale evropiane. Spital në Hamburg, do me thonë mjekët janë nga 7-8 në një zyre, edhe në mënyrë të tillë hapësira e nevojshme për pacientët nuk është e abuzuar. Më kuptoni? Një gjë e tillë duhet të bëhet edhe në klinikat e Shkupit. Do të thonë më shumë mjek të tubohen në një zyrë dhe hapësira tjera që mbeten të jenë për një kontroll dinjitos të pacientit. Këtu është, do me thonë, qëllimi i këtij krahasimi. Rregull. Probleme tjera cilat i kishit veçuar si drejtor dhe sa planifikoni që spaku të provoni të ndryshoni? Base më veç i dini dhe sa keni ju mundësi që të ndryshoni ato, sepse tek e fundit apo jo edhe mjekët kërkojnë përgjegjësi ose kërkesa drejtohen në adresë të një menaxhuesi të institucioni. Po, përmenda pra nevojën e riorganizimit të ambulancave, më të tjerë do të përmendi nevojën e riorganizimit klinika e neurokirurgjisë ka dhe kujdesin e vetë intenziv. Kujdesi intenziv neurokirurgjikal. Kjo njësi është shumë e rëndësishme për trajtimin urgjent të pacientëve që janë në gjendje të rëndë, në gjendje komatoze, me gjakderdhje në tru, me edem të trurit. Këtu është roli kryesor i këtij kujdesi intenziv. Por ekziston një problem në shtet që pasi përfundon mjekimi aktiv i këtyre pacientëve, ata vazhdojnë të mjekohen në këtë kujdes intenziv për arsye se mungon ndonjë qendër për kujdesjen e pacientëve kronik, komatos kronik. Në të gjitha shtetet më të zhvilluara ekzistojnë qendra të tilla. Qëllimi është që kujdesi intenziv të krijojë hapësira për pacientët që kanë më shumë të nevojë për atë lloj të mjekimit. Pra, në këtë kontekst, pra duhet në nivel të shtetit të mendohet për krijimin e një qendre të tillë e cila do ta shkarkonte kujdesin intenziv neurokirurgjik, po edhe atë të përgjithshëm, karrill, të lirohet nga nevojat e përkujdesjes së pacientëve komatos kronik. Në këtë mënyrë do të jetë efikasiteti i punës shumë më i theksuar. Keni kërkuar ose keni sugjeruar, propozuar tek instancat më të larta dhe cila është përgjigjja? A ju duket se jemi diku në afër? Përgjigjja është në aspektin financiar. Për momentin duhet të krijon kushte financiare për organizimin e një qendre të tillë. Rregull, sipas buxhetit të juaj që e keni gjetur dhe besoj se tani është fundi vitit, jeni drejtor, rregull është domethënë edhe sipas ligjit që çdo fund vit i ndahet çdo institucioni, çdo klinike buxheti i caktuar. A keni punuar këtë drejtim? Keni kërkuar buxhet më të lartë ose
në bas të asaj se çfarë keni parë se duhet të intervenoni, të ndryshoni, dhe keni kërkuar. Dhe tani nuk di sekret është apo jo, keni marrë përgjigje pozitive, jo, keni marrë atë sa keni kërkuar, sa ju duhet, se zakonisht drejtorët i ikin kësaj përgjigje se sa, do më thënë, kanë kërkuar e sa i marrin në fund viti, sepse me gjithat jemi në fund vit drejtor. Plani për buxhetin 2026 akoma nuk është aprovuar, janë dhënë propozimet për nevojat e klinikës përveç aparaturës standarde që nevojitet për mbarvajtjen e punës së përditshme, janë në plan edhe aparatura që synojnë të bëjnë intervenime që për momentin nuk kryhen në shtetin tonë. Do me thonë, plan është, përmendet parës atë një metodë të re aplikuat kohë më parë, po. Ajo është metoda e operimit stereotaktik. Që i bie? Stereotaksia do të thotë përdorimi neuronavigacionit për të përcaktuar një pikë në brendësi të kokës, në të cilën mund të hyjmë me mjete precize dhe të bëjmë biopsi të ndonjë ndryshimi në brendësi të trurit, qoftë ky tumor, absces ose ndonjë patologji tjetër. Tani më veç kemi filluar me këtë metodë dhe mendojmë ta zhvillojmë edhe më tutje. Metoda ofron në të ardhmen edhe mundësi për intervenime të cilat nuk bëhen për momentin në shtetin tonë. Të themi mund të bëhet mjekimi i një aspekti të sëmundjes së Parkinsonit, e cila është sëmundje degenerative, neurologjike, dhe me intervenim kirurgjik me implantimin e një elektrode të veçantë në strukturë të caktuar në thellësi të trurit, mundet të përmirësohet çrregullimi i lëvizjeve të këta pacient. Për momentin, këta pacient orientohen në shtete të jashtme, në Turqi ose në shtete evropiane, ku bëhet implantimi këtyre elektrodave në thellësi të trurit, por dëshira ime dhe intenca, qëllimi është që në të ardhmen të krijojmë kushte që këto intervenime t'i bëjmë këtu. Duhet ndonjë aparatur, ndonjë diçka tjetër, apo nga ana tjetër ju si neurokirurg me ekipin e juaj, ju keni edhe kolegë të tjerë, jeni të trajnuar edhe mund ta bëni këtë ndërhyrje nëse do i kishit gjitha këto kushte që i përmendet? Po, jemi në rrugë të mbarë, natyrisht për intervenimet e para si mentora, po e do keni ma mërmenja. Absolutisht, të organizohemi me pranin e mjekëve që kanë përvojë në këtë drejtim, mjek nga jashtë. Aparaturën themelore e kemi, do duhet edhe të sigurohet e një software i cili mundëson mënyrë precize integrimin e të gjitha të dhënave anatomike dhe enciklopedike në mënyrë që të targetohet një pikë e caktuar në brendësi të trurit. Sa e përdorni telemedicinën ju dhe kolegët e juaj? Keni raste apo ende nuk keni filluar, megjithse po flitet shumë për telemedicinën, është një farë lloj ndikmese. Telemedicina do thotë mjekësi në largësi. Ne mund të komunikojmë me kolegë edhe për mendim 2-3 apo por jo ashtu siç duhet telemedicina nuk është duke u realizuar tek ne. Para disa javësh në këtë mënyrë komunikuam me kolegët nga Brazili, nga Sao Paulo, duke respektuar atë zonën kohore prej 5 orësh, që është edhe tër kohën, mendoj nuk është telemedicina diçka e paarritshme, është diçka shumë reale. Edhe mëse e nevojshme për momentin më mërmenja. Definitivisht, mendoj e zbatojmë kemi filluar të zbatojmë, por mendoj se mund të zbatohet edhe shumë më mirë, në mënyrë shumë më efikase. Është plani në nivel të shtetit të bëhet integrimi digital institucioneve mjekësore, kështu që nëse një pacient të themi inqizohet truri në tetov, unë do të kem mundësi atë inqizim ta shoh
brenda 5 minutash në sajt të integrimit digital dhe të komunikoj me kolegun nga Tetova. Nuk ka nevojë të ma sjell dikush CD-n nga Tetova deri në Shkup dhe të humbet kohë në këtë mënyrë të transportit, por ekziston mënyra digjitale transmetimit të dhënave që është shumë më efikase. Në këtë mënyrë do të zhvillohet, do të përmirësohet efikasiteti i diagnostikimit dhe i mjekimit. Po. Drejtori, si tjetër që po e bëni, do me thënë, ose ndonjë ndërhyrje tjetër që është pak më avansuare, që derivon nuk është bërë të ne. Keni të na informonim për këto gjëra që të dinë edhe shikuesit, deri ku keni mri si neurokirurg ju dhe normal kolegat e juaj, për çfarë krejt mund të drejtojmë tek ju, e cilat raste nuk munden që pastaj të dinë se ku të drejtohen. Javën e kaluar, gjithashtu te ne u zbatua një lloj intervenimi, mos ta quaj, t'ju iki atyre termeve ekskluzive për herë të parë në vendin tonë. Po ja që fatkeqësisht ashtu i bie, deshëm apo jo ikni apo jo nga këto. Kishim mysafir një doktor nga Zagrebi, doktor Jurlina, i cili është kirurg maksilofacial dhe otorinolaringolog me 2 specializime. Qëllimi ishte përmes hundës, është një lloj operacioni që bëhet për trajtimin e tumoreve të hipofizës. Hipofiza është një gjendër që është në brendësi të kokës. Këtu kishim të bëjmë me, tash s'mund t'ju iki plotësisht termeve profesionale, me një fistul likfori. Respektivisht, në tru ekziston një lëng, që quhet lëngu i trurit. Po të ketë defekt në sistemin e mbështjellësve, cipave të trurit, ai lëng mund të pikojë jashtë nga hunda dhe krijohet një port, një derë e hapur për infeksione, për meningjite. Ishte një zonjë me këtë hall, u diagnostikua vendi ku është defekti dhe ky defekt në të kaluarën përmirësoi me operacion klasik të kokës, ku duhet të operohet të hiqet ashti nga pjesa e përparme e kokës dhe përsëri kthehet, por është një intervenim mjaft, si të them, i madh, edhe i pakëndshëm për pacientin. Me intervenimin e ri, përmes hundës arrihet deri te vendi ku është defekti i cipës së trurit, edhe bëhet e ashtu quajtura plastike e kësaj cipe dhe mbulohet defekti dhe vazhdon në këtë mënyrë përfundon mjekimi. E pikërisht në këtë mënyrë u zbatua një operacion javën e kaluar. Pra, arritëm 2 intervenime në një mënyrë të re t'i bëjmë. Me metodën më të reja, po ashtu themi neve. Edhe vazhdojmë tutje me dëshirë shumë të madhe të vazhdojmë. Të zbatojmë teknika të reja operative dhe t'ju mundsojmë pacientëve jo të udhtojnë jashtë, po një pjesë të mirë në mos të gjitha operacionit t'i arrim t'i krymë këto. A do thoni t'ju se kemi neurokirurg të cilët munden bëjnë çdo ndërhyrje kirurgjikale dhe metodë të avancuar, po ja që ende nuk i kemi kushte? Ku është neurokirurgjia në vend? Duhet të jemi mjaft të sinqertë. Shikoni, specializimi një neurokirurgu nga Ballkani dallon shumë nga specializimi i neurokirurgu nga Amerika. Duhet të jemi të sinqertë se mënyra e specializimit të tyre është shumë më e fortë. Kushtet janë shumë më të mira. Janë ushtrimet në kadaver, janë ushtrimet laboratorike, është në fundja edhe demografia, kanë shumë më tepër raste, shumë më tepër pacient. Mirë po, në kuadër të mundësive tona, mendoj se kemi një neurokirurgji solide, por njeriu duhet gjithmonë të përsoset, gjithmonë të mësoj, për atë është edhe si nocion
nevoja e edukimit të kontinuar të mjekëve. Mjeku duhet prore të edukohet, të mësohet, të mësoj teknika të reja. Pikërisht. Update ndryshe tani pikoj me fjallën. Drejtor, kur jemi të motivimi, ju përmendet të rinjtë, keni staf të mjaftueshëm apo jo për t'i dalë në ndim gjithë atyre që do dhe po kërkojnë ndërhyrjet kirurgjikale në fushën e neurokirurgjisë. Thash se ne kemi edhe spitale tjera, neurokirurg kemi edhe në për spitale tjera të vendit sekundare, po disi gjithë kërkojmë t'jemi tek klinika universitare. Puna e neurokirurgjisë është punë ekipore. Përveç neurokirurgut, kemi nevojë për anesteziolog, ekipin e anesteziologjisë. Anesteziologu është shumë i rëndësishëm për funksionimin e procesit të punës. Këtu hynë edhe instrumentari ose instrumentarja neurokirurgjike, këtu e në motra medicinale të cilat vite me radh e pjekin atë zanatin në salat të operacionit, ndodhë që të asistojnë me orë të tëra, 6, 7, 8 orë, dhe në këtë mënyrë arrin një përsosje profesionale e cila është e pazëvendësueshme. Është tragedia më e madhe kur një person i tillë, aq i ushtruar, e lën punën dhe shkon në ndonjë institucion tjetër, jashtë vendit ose jashtë institucioneve shtetërore po publike. Ose jashtë, po. Do me thënë, stafi i neurokirurgëve përbëhet jo vetëm nga neurokirurgët, po edhe nga ndihmësit e tjerë, dhe duhet të gjitha këto pjesë të këtij ingranazhi të funksionojnë në mënyrë të koordinuar që të kemi një sukses. Nganjëherë kemi mungesë të anesteziologëve, nganjëherë kemi mungesë të motrave, nganjëherë kemi mungesë të stafit sanitar. Kështu që është një luftë e kontinuar për të siguruar të gjithë këta njerëz. Si drejtor u ballafaqova me një situatë ku kemi njerëz që kanë punuar me kontratë të vepër 5 ose 6 vite. Imagjinoni, tërë kohën janë në pritje për të marrë vendim pune, për të marrë sigurimin shëndetësor, për të marrë njerëz që kanë punuar me shumë zell, me shumë vrull, që e meritojnë plotësisht atë vendim, edhe në krejt këto ECA-ke ndodh që disa prej tyre edhe të largohen, edhe mbetet klinika pa njerëz, që është problem shumë serios. Kështu që shumë energji në kohën e fundit investova edhe në sigurimin e kushteve për mbarvajtjen e punës dhe për t'i mbajtur këta njerëz në kuadër të klinikës sonë. Bashkëpunimi i klinikës së neurokirurgjisë me klinikat tjera, cilat klinika janë të domosdoshme për të bashkëpunuar, si ja dilnin këtë drejtim? Pastaj keni salla të mjaftueshme sipas nevojës në raste urgjente, sidomos edhe kjo është domethënë problem në vete, se sallat janë atë sa janë, edhe pothuajse janë të përbashkëta, ndonjëherë edhe shfrytëzohen apo në mënyrë të përbashkët, apo si është organizuar? Klinika e neurokirurgjisë ka 2 salla operative, unë do të isha shumë i lumtur të kemi 4. Për momentin infrastruktura nuk lejon diçka të tillë. Mundohemi gjatë ditës të paktën 4 deri 5 ose 6 operacione elektive, do me thënë të planifikuara, t'i kryejmë gjatë ditës operative, pas dite funksionon sistemi kujdestarisë, pas dite dhe gjatë natës. 2 salla, po, edhe një sallë do t'ishte shumë mirë se ardhur. Për momentin thash, nuk kemi mundësi për diçka të tillë. Ju lutem tani një sqarim, përmendet vetë elektive, do me thonë elektive janë rastet që mund të presin, ta zonë kemi ndonjë tumor benign apo si do. Ju e sqaroni ato, ju lutem mos të gaboj ndonjë çështje ose ndonjë diagnozë, se megjithatë nuk jam mjeke. Në këtë rast, do me thonë,
nëse i pysim pacientët çdo herë, qytetarët e dini edhe vetë që mund të takohen me drejt, pa drejt, po ndonjëherë me të vërtetë edhe kanë të drejt kur ankohen se nuk mbrin në terminin tim, nuk ka sallë operacionit, pritet me muaj, rastet urgjente nuk di si janë, se nuk mund të shpiki tani, nëse i ndëgjojmë qytetarët, prap do kemi, do me thënë, ankesa, cilja është, do me thënë, këto e vërteta, ose a mund të na sqaroni mënyrën e trajtimit të pacientëve, operacionit të atyre operacioneve që duhet t'i bënin në mënyrë elektive, ose që presin, por edhe atyre që për shembull s'kan termin, nuk keni termin, atë që kemi edhe në numër si staf, edhe salla operacionit, ndrimi tretë punon vetëm në raste urgjente, ndrimin e dytë ju na tregoni si funksionon, që ta din shikuesit për shembull çka dhe pse ndoshta ndonjëherë i ktheni. Edhe na e sqaroni këtë, çka është elektive, çka është rast termin me prioritet, udhëzim në fakt. Po nejse, ashtu i bija, po jo edhe termin. Udhëzim me prioritet, udhëzim me urgjencë, edhe udhëzim me termin. Sepse ju po keni telashe, pacientët kanë telashe, po besa edhe i gjithë stafi personeli duke filluar nga ato që marrin dokumentacionin. Mas të flasim edhe infermierit edhe krej. Sepse është një problem nëse kemi sulm në tru, duhet intervenim kirurgjikal, okej, mrimi është rast urgjent, po ndonjëherë po ndodh që edhe kjo nuk po realizohet, doktor. Është fakt që klinika e neurokirurgjisë po i përcjellë reagimet e qytetarëve, ja. Ashtu si edhe klinikat tjera të shkupit, të themi abdominale, torakale. Unë jam në kontakt me kolegët e mi, drejtorët, dhe të gjithë ankohen nga mbi ngarkimi, nga fluksi stërmadh i pacientëve. Këtu duhet në nivel të shtetit të bëhet një riorganizim ku do të aktivizoheshin qendra tjera. Keni klinikë universitare në Tetov, në Shtip, keni neurokirurgji ka gjithashtu në përveç këtyre dy qendrave, Tetova, Shtipi, Manastiri, Ohri, edhe spitali Shërnaumi. Tet Shtatori, pastaj është edhe spitali qytetit. Shërnaumi Ohrit ka shërbim neurokirurgjik. Në Tet Shtatori janë dy kolegë të ri që tani do të fillojnë karrierën e tyre si neurokirurg, do me thonë rritën kapacitetet. Përkundër kësaj, kapaciteti kryesore, si thonë italianët, tutte le strade conductono a Roma, të gjitha rrugët shpijnë në Rom, këtu të ne të gjitha rrugët shpijnë në Shkup. Edhe t'ju të regoj, për shembull, mund të bëjmë një plan operativ për një javë. Të themi 10 operacione tumore të trurit janë planifikuara. Ç'ndodh të premten, të shtunën, të dielën. Mund të kemi një fluks të rasteve emergjente, të kemi pranim të themi 20-25 pacientëve, të cilët kanë për një herë përparësi në trajtimin për shkak të emergjencës së situatës, edhe ndodh që nevoja për t'i operuar ata e ndryshon në mënyrë rrënjësore planin e programit të planifikuar më herët. Edhe këtu tani bëhet ndodh mbi ngarkesa e klinikës dhe jemi të detyruar që ti shtym hë për hë një numër të operacioneve të pacientëve. Këtu është ai momenti që nuk e dëshirojmë as ne, edhe më pak edhe pacientët, që të shtyhet një operacion. Besoni që çdo ditë është një lloj mini betejë për të realizuar programin operativ në mënyrë efikase, që mos të presin pacientët dhe të sigurojmë me kohë mjekimin e tyre. Cilat janë të drejtat e pacientit në rast se themi mendon se nuk është trajtuar me kohë, është lëshuar ose thjesht ka ndonjë një komplikim gjatë operacionit dhe kanë ankesë. Ku drejtohen, si drejtohen? I keni këto mundësi? Gjithmonë ka mundësi të drejtohen pikës pari në vetë klinikën e neurokirurgjisë, te unë.
konkretisht. Ne i diskutojmë të gjitha rastet në mbledhje të mëngjesit dhe gjatë tërë ditës kemi edhe grupin ton në Viber, në mënyrë kontaktojmë tërkohën kolegët njëri me tjetrin, diskutojmë për rastet e komplikuara dhe shikojmë se si mund të trajtohet ndonjë rast konkret. Sa do të kem unë të themi përvojë, gjithmonë biseda me një koleg apo me disa të tjerë më jep mundësi, ide të reja se si mund të trajtohet në mënyrë më efikase një pacient. Pra, po të ketë ndonjë situatë të pakëndshme, pakënaqësi, unë gjithmonë sqarohem me palët, shikoj, ti tejkalojmë problemet, të bisedoj përmes bisedës të shoh ku është bërë ndonjë gabim eventual dhe si ta tejkalojmë atë problem. A ndodhin komplikime, se me të vërtet keni një punë jashtëzakonisht, një profesion, jo çdo kush do mundeshte ta bën, neurokirurg, hapjen e kafkës, intervenime në boshtin kurrizor, gjithë ata që e din çfarë është neurokirurgjia, domethënë, mund të kuptojnë se sa vështirë keni, pastaj keni intervenime edhe në boshtin kurrizor, apo jo, intervenime të rënda, doktor. Si ja bëni gjitha këto dhe thënë më saktë, ose pse të mos ju pyese edhe cilat janë ato diagnoza më të shpeshta për cilat ju do të kishit dashur të ndani ca informacione si neurokirurg, sepse si drejtor pak a shumë mendoj që e nxorëm atë thelbin e bisedës, treguat kushtet, treguat çfarë duhet të ndryshoni, problemet nga këndvështrimi juaj, u përgjigjet për pyetjeve të mia që kanë të lashe pacientët, si t'ja bëjnë, kur t'ja bëjnë, e kështu me radhë. Si neurokirurg tani ju lutem. Po, lidhur me sëmundjet e ndryshme të trurit. Diagnozat më të shpeshta që duhet t'i trajtoni dhe në çka do të kishit dashur të fokusojnë. Ne kemi apo jo intervenime edhe në boshtin kurrizor, në tru e kështu me radhë. Është një intervenimet në tru. Kemi një numër të madh të pacientëve me gjakderdhje në tru. Ata pranohen gjatë shërbimit të emergjencës. Këto janë rastet urgjente. Pra, raste me tumore të trurit, kemi tumore benigne, maligne, dhe varësisht nga natyra e tyre biologjike, është edhe manifestimi i tyre klinik. Kemi tumore maligne që brenda një kohe shumë të shkurtër e manifestojnë praninë e tyre, se përveç që rriten si masë për brenda trurit, ato shkaktojnë edhe ënqje, edem të pjesëve fqinjësore të trurit, kështu që efekti i presionit është si nga vetë tumori, ashtu edhe nga ënqja e trurit. Pacientët e tillë shpeshherë i pranojmë edhe në shërbimin e emergjencës për shkak të keqësimit, qoftë manifestimit me ndonjë sulm epileptik ose rënjes në gjendje komatoze. Pacientët e tillë atëherë menjëherë i trajtojmë me të ashtu quajtur terapi antidematoze, terapi e cila mundson çëndjen e trurit, e luftojmë ënqjen pra të trurit, edhe planifikohet me metodat radiodiagnostike, në fillim CT, pastaj edhe rezonancë magnetike të trurit, pozicionimi i qartë i patologjisë dhe planifikimi i mjekimit operativ. Kjo është sa i përket tumoreve. Sa i përket gjakderdhjeve të trurit, apo si të themi në mënyrë pak më popularizuar, pika në tru, goditja në tru. Një statistikë e vrazhdët thotë 80% të goditjeve në tru janë të natyrës ischemike. Do me thonë, kur ndodhë do një pengesë në qarkullimin e gjakut të trurit, edhe në pjesë të caktuar ndodhë infarkti një zone të trurit. Këto raste mjekohen trajtohen në klinikën e neurologjisë. Ndërsa rastet me gjakderdhje në tru trajtohen në klinikën e neurokirurgjisë.
rreth 20% të këtyre pacientëve. Jo të gjitha gjakdevet në tru operohen, por kemi ato parametrat me cilat i vlerësojmë nevojën për intervenim. Varet nga lokalizimi i gjakdeves, nga madhësia e hematomës, do me thënë sasisë gjakut të akumuluar, dhe në bazë të kësaj e vlerësojmë a duhet të operohet apo të mjekohet me anë të infuzioneve, pacienti i caktuar. Përveç kësaj, kemi edhe pacientët me çrregullime të kurizit. Këtu kemi hernit diskale, kemi tumore të kurizit, qoftë palcës kurizore, qoftë strukturave të tjera qinjësore në këtë region. Edhe këtu, pra, gjithashtu duhet të bëhet diagnostikimi përmes metodave të ndryshme, neurofiziologjike dhe radiologjike, si rezonanca magnetike, dhe në bazë të dhënave që i kemi, bëhet planifikohet edhe mjekimi operativ. Përmendet parës, ka konfuzion të njerëzit, kur duhet të drejtohen të neurokirurgu, kur duhet të traumatologu, kur duhet të ortopedi. Është një dilemë që kur qysh po mundemi ne si qytetar të rëndom të dim, sepse ja këtu edhe shënova që të më kujtohet, ne kur më veç po vim të kjo është faza e avansuar, apo jo? Edhe si kur kishim ditur ndoshta me kohë, edhe simptomet, ose thjesht t'i bënim ato kontrollat me kohë, po pritet rezonanca 2-3 muaj, pritet leximi i kontrollës, i imazheve, pastaj shkojmë te neurologu, prej neurologu tash ndonjëherë dhe më besoni edhe në ortoped shkojmë, prej ortopedi shkojmë në kirurg torakal dhe më në fund bie se është dasht drejtojmë te neurokirurgu. Na e sharoni këtë, doktor. Ku është kufiri, dhe me thënë, ose çfarë duhet dim këtë drejtë? Se besom një qytetarët bredhin, për hernin, pastaj e vërteta është se dikur me këtë patologji është marrë neurokirurgu. Tani ka edhe kolegë nga traumatologjia, si dhe nga ortopedia, që gjithashtu miren me këtë patologji, me trajtimin operativ të hernis diskale. Pra nuk është vetëm ekskluziviteti neurokirurgut. Unë nuk e shoh këtë si problem, përkundrazi e shoh si një mekanizëm të kompeticionit, të shohim kush do t'jetë më efikas, më i mirë në trajtimin e këtyre sëmundjeve. Po unë rasisht rasisht edhe ju pyeta bashkëpunimi me klinika tjera, pak më herët po disi e lëshuan këtë përgjigje. Të themi tradicionalisht skolioza, që është deformimi i shtyllës kurizore në formë të shkronjës S. Një numër i madh i rasteve trajtohen me fizioterapi, por një numër i caktuar i tyre trajtohen me intervenim operativ. Skolioza tradicionalisht është në domenin e kolegëve ortoped, por ndodh në vitet e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë filluar skoliozat t'i punojnë edhe neurokirurgët. Edhe është të bërë një specializim modern që quhet kirurg spinal. Kirurgu spinal mund t'jetë neurokirurg, mund t'jetë traumatolog, mund t'jetë ortoped. Varet nga afiniteti dhe përkushtimi, dedikimi i tij. Mirë është që ekziston qendra për kirurgji spinale. Te ne nuk është në mënyrë shumë të saktë e definuar. Të themi, ne në neurokirurgji i operojmë hernit diskale në mënyrë makroskopike ose mikroskopike. Ekziston edhe metoda më moderne në mënyrë endoskopike, që kolegët nga traumatologjia kanë filluar edhe i bëjnë duket me sukses. I bëjnë, po, bukur i bëjnë. Ne gjithashtu e kemi në plan që ta zhvillojmë edhe këtë metodë endoskopike. Çka është qëllimi? Është qëllimi që lezioni
kirurgjikal, se ne që të vim dhe në një pikë caktuar në brendësi të trupit, do të bëjmë ndërhyrje me anë të prerje së indjeve të ndryshme. Si të arrihet ajo prerje të jetë sa më e vogël, ose minimalisht invazive, ashtu si thuhet. Për momentin kjo është metoda endoskopike, e cila e bën traumën kirurgjikale minimale dhe efikasitetin kirurgjikal maksimal. Edhe tani do i bie ta konkluzojmë këtë çështje për shikuesit e Provitës. Do të thënë nuk është gabim edhe nëse shkojmë tek traumatologu, te neurokirurgu apo te ortopedi. Mirë është mjeku am të ketë informata të sakta për mjekun që mirët me atë patologji. Në përgjithësi nuk është gabim të orientohet pacienti me probleme të kurizit të neurokirurgu. Sipas nevojës ne vlerësojmë nëse duhet e orientojmë pacientin të kolegët ortoped ose të traumatolog në rast të nevojës operacionit me ekipe të ndryshme, ne dim të bashkëpunojmë me traumatolog, me ortoped, secili e ka detyrën e vetë, dhe ne arrim të organizojmë operacionet të tilla. Ju lutem tani një këshill për shikuesit të cilët ose qytetarët të cilët ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale, sidomos në tru, po edhe në boshtin korrizor, por aq janë të bindur se nëse eventualisht bëjnë ndonjë operacion, mund të ngelin, domethënë, edhe të palëvizshëm. Përderisa nga ana tjetër, ju kam ndjek juve dhe kolegët e juaj, unë e njoh shumë persona cilët kanë bërë ndërhyrje në boshtin korrizor, funksionojnë jashtëzakonisht mirë. Dhe tani mendoj se ende ekziston ky mendim të një pjesë dërmuese qytetarëve. I durojnë dhimbjet, ndoshta edhe janë të kufizuar në lëvizje, mundohen me fizioterapi, mundohen domethënë me persona që ndoshta edhe i ngjeshin tek ne thonë në gjuhën popullore, shkojnë te gratë të ndryshme te persona tjerë që thjesht i prekin pak unazat, t'i ngushtojnë që vetëm mos të operohen. Cili është komenti juaj si neurokirurg në këtë drejtim? Do ta përmendi shembullin gjerman. Gjermanët kanë krijuar një doktrinë të tërë lidhur me kurizin, i thonë Rückenschule, shkollë për kuriz. Pra që si fëmijë vegjël, ata mësohen se si duhet të kenë kujdes për shëndetin e kurizit të tyre. Duke qëndrimin, ma mërmenja. 10 urdhëresa, ose 10 rregulla të arta se si duhet të trajtohet kurizi. Do të përmendi disa prej tyre. Rregulla e parë është ulu sa më pak. Ulja është aktivitet shumë i dëmshëm për kurizin tonë. Të qëndruarit në këmbë e relakson kurizin. Gjendja e shtrirë e relakson e më tepër, po natyrisht do të kërkon të jemi të shtrirë, apo jo? Më tutje aktiviteti fizik është shumë i dobishëm. Ecja, forcimi i muskulaturës përreth boshtit kurizor. Këtu duhet të jetë edukimi i pacientëve në fizioterapi. Domethënë, të mësuarit e ushtrimeve, unë këtë vazhdimisht ju potencoj pacientëve të mi, mirëmbajtja e muskulaturës është shumë e rëndësishme për funksionimin e një kurizi të shëndosh. Pra, ky ishte shembulli gjerman. Te ne, pajtohem, unë i di ato paragjykime të njerëzve kanë një frikë të madhe nga operacioni, jo gjithmonë shkon çdo operacion si dëshirojmë ne. Ka raste edhe të komplikimeve. Fatmirësisht janë të ralla. Shumica e pacientëve kanë pasur një dobi shumë të madhe nga operacioni. Operacioni i kurizit për herni diskale, duhet të sqarohet një çështje, nuk është operacion vital. Nuk varet jeta nga jo, varet cilësia e jetës, kualiteti i jetës. Nëse dikush ka një herni të madhe diskale që e çmundëson të jetoj si duhet, e lërë më të punoj, nuk është jetë cilësore. Nëse operacioni i mundson të lirohet nga i ankth, është më se i dobishëm. Por, vlerësimi i nevojës për operacion duhet të bëhet me shumë kujdes. Unë kam përvojë shumë vjeçare
Edhe mund të them një gjë. Indikacionet për operacion kanë qenë ndryshe para 20 më shumë vite, ndryshe janë tash. Çka do dhe? Fal rezonancës magnetike, ne dim që një numër i pacientëve me herni diskale mund të kalojnë mirë edhe pa operacion. Cilës pjesë? Të lartë apo? Mirë po është me rëndësi. Ku është gabimi? Njerëzit mendojnë se kirurgu e sjell rekomandimin për mjekim vetëm në sajt të imazheve. Jo. Shumë është me rëndësi kontrolli vetë pacientit. Se shpeshherë ndodh ta kam sjell një CD, të lutem vlerësoje a është filani për operacion apo jo. Unë do ta vlerësoj CD-n, por nuk mjafton. Duhet ta shoh pacientin. Ndryshe lëvizjet janë çrregullimet neurologjike eventuale, ato që e bëjnë pacientin kandidat për operacion ose për mjekim pa operacion. Nëse pacienti ka dobësi të muskulaturës, humbje të kontrollit të nevojave fiziologjike, të sfinkterve, këto janë indikacione absolute për operacion. Që vendose, domethënë. Nëse është vetëm dhimbja, unë gjithmonë, si manifestimi hernis diskale, gjithmonë i jap shans pacientit nëse ka mundësi të te kaloj situatën pa operacion. Nëse shoh që nuk shkon, atëherë vjen operacioni si opsion i mjekimit. Kjo me fjalë të shkurtër kisha thënë, pra nevojitet një kontroll i mirë i pacientit dhe një vlerësim si duhet që t'i jepet rekomandimin e apo vim fazë më të avancuar pacientët e kjo? Vinë në të gjitha fazat, vinë edhe në faza të themi më të hershme. Unë jam i lumtur kur i shoh edhe në faza më të hershme, mundohem me këshilla ti orientoj se si të kenë një kurizm më të shëndosh. Se shikoni, në përgjithësi, populli ynë nuk është mirë i këshilluar se si duhet të sillet ndaj kurizit të vet. Sidomos punëtorët fizik, sidomos gratë shtëpiake, që tërë ditën punojnë, thonë nuk kam kur farë pune, po punët e shtëpis janë edhe si një punë shumë e lodhshme dhe me kohë trupi lëshon. Në moshën 40-50 vjeqe nuk është ai trup që ka qenë si në moshën 20 vjeqe. Dhe nëse nuk e mirë mban dikush trupin me anë të ushtrimeve, lëvizjeve, nëse është edhe mbi pesha, smundja e sheqerit, atëherë gjithë gjasat janë që ai pacient më shpejt të bëhet kandidat edhe për operacion, edhe për komplikime shëndetësore. Pra shumë është me rëndësi këshillimi. Si ekziston këshillimi, të themi, për kontrollin e gjinjve të femrat, në atë mënyrë preventive mund të prevenohen komplikime. Po edhe në çdo fushë, kardiologji, pikërisht, vaksinimi për shembull për parandalim, gjithçka është domethënë fillim. Edhe tek ju, në fushën e juaj besoj që ka diçka që na e sugjeroni për parandalim. Tumoret e zorës së trashë, kështu me radhë, me kolonoskopi që mundet me kohë të diagnostikohen. Ashtu unë mendoj se duhet të bëhet një strategji e ngjashme me atë të gjermanëve, shkollë për kuriz, si të kemi një kuriz më të shëndosh. Duke filluar nga shkolla fillore, në klasë parë, se si t'ulen, madje edhe nga qerja, po, se si ulen në tavolinë, si bëjnë detyrat, si vizatojnë, çantat e kështu me radhë. Krejt për fund, doktor, jemi aty ka minutat e fundit. Çfarë ju flen në zemër, tash gjithnjë po them, me respekt veçantë jeni neurokirurg, por nga ana tjetër jeni drejtor i një klinike kaq të rëndësishme në vend. Çfarë është ajo që doni të ndani me shikuesit e Provitës? E keni parasysh se u ndjekin edhe qytetarët, edhe pacientët, edhe kolegët, po edhe përfaqësuesit e ministrisë ose Ministria Fondit Sigurimit Shëndetësor kështu me radhë, ku ose thëmë sakt ata që ndoshta edhe vendosin për një të ardhme sa më të mirë edhe në klinikën e juaj. Pret vit i ri, pritet buxheti. Sigurisht e keni bërë planin, ndoshta edhe jo vetëm për vitin e ardhshëm, po edhe për më tepër, 5-6 vite. Qëllimi është që pacienti të ketë trajtim dinjitos.
jo të vije i friguar, e i kompleksuar, po të vije të dije se është në vendin e vetë dhe i takon një shërbim si duhet dhe një sjellje e mirë, si nga stafi, nga mjekët, nga të gjithë. Cilësia e mjekimit të jetë në nivel dhe në nivel të mjekimit evropian, botror, dhe mos të ketë nevoj pacientit të mjekohet në vendet të jashtme. Këto janë synimet e mia. Kaq, doktor, për sonte, unë besoj se do bashkëpunojmë edhe më te, ju keni edhe neurokirurg tjerë, kolegë të juaj, të cilët punojnë në klinikën universitare, tyret e provitës janë të hapura çdo herë, qoftë për risi, qoftë për probleme, qoftë edhe për informacione të kësaj fushës, pra nga këtu edhe ftesa për gjithë kolegët e juaj, edhe gjithë ata që ndoshta deri tani s'kanë qenë në studion e provitës, provita edhe më tej është e hapur për gjithë ata që duan të na informojnë, po pse të mos themi edhe të na edukojnë neve si qytetar dhe të na sqarojnë se sa më rëndësi është parandalimi para se gjithash dhe diagnostikimi i hershëm i gjitha problemeve shëndetësore, se thatë, nëse diagnostikohet me koja, edhe problemet më serioze që janë, mund të trajtohen. Prandaj edhe janë neurokirurgët, apo jo? Pikrisht. Ishte knaci, doktor. Ju faleminderit, zonjë, për ftesën. Ndërkohë, shikues të nderuar, kaq për sonte, unë ju falenderoj edhe juve që edhe sonte ishit me ne. Shifemi të hanane ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.